Ligji mbi investimet strategjike i miratuar me tetor të vitit 2016 ka për qëllim nxitjen, tërheqjen dhe krijimin e kushteve për realizimin e investimeve strategjike në Kosovë, të përcaktoj procedurat administrative dhe kriteret për vlerësim, zgjedhjen, implementimin dhe mbikëqyrjen e projekteve strategjike, si dhe përcaktimin e procedurave për dhënien në shfrytëzim të pronës së Kosovës për qëllim të zbatimit të projekteve për investitorët strategjik. Mirë po, deri në udhëzimet administrative të fillim vitit, ligji fare nuk funksionoi dhe nuk dha asnjë efekt konkret. Por mbetet apo çështja se sa u punua që të krijohet ambient i duhur në vend për tërheqjen e investitorëve strategjik. Tani, kur bën përpjekje për të themi aktivizimin e plot të ligjit për investimet strategjike, janë miratur edhe disa udhëzime administrative, po në fakt, ku është ky ligj? Deri ku ka mbri të themi kjo të jetë në funksion? Ashtu si shtatë edhe ju, ligji është miratuar nga Kuvendi i Kosovës dhe fatmirësisht edhe nga Gjykata Kushtetuese e Kosovës, qysh në vitin e kaluar, ndërsa në janar të këtij viti janë nënshkruar edhe 3 udhëzime administrative dhe 1 rregullore e punës nga kryeministri i Kosovës zoti Aradinaj, dhe në javën e kaluar ose saktësisht para 10 ditëve agjencia Kiesa ka publikuar edhe aplikacionin në 3 gjuhë, në gjuhën shqipe, serbe dhe angleze, ku kompanitë interesuara për tu klasifikuar si investitor strategjik për projektet tyre strategjike, tani më se 10 ditë mund të aplikojnë për këtë status. Po, në fakt, në çfarë ambienti atë do të vinë, sepse kemi disa vlerësime nga institucionet ndërkombëtare për ambientin e të bërt biznes në Kosovë, po çfarë ambienti na ofrojmë atyre? Në fakt, Banka Botërore në raportin e tyre të fundit rangoi Kosovën mjaft mirë sa i përket ambientit të biznesit, po veçse këtu është 12-a në botë për startuar një biznes. Kjo vlen edhe për kompanitë vendore, por edhe kompanitë e huaja. Pra Kosova është 12-a në gjithë botën për të filluar një biznes. Natyrisht ka edhe mangësi të ndryshme, për shembull, zbatimi i kontratave të ndryshme në sistemin gjyqësor të Kosovës, dhe qeveria e Kosovës është zhvilluar që të punojë në këtë drejtim për të përmirësuar jo vetëm rangimin në një listë Bankës Botërore, por edhe për të përmirësuar ambientin e biznesit në Kosovë, përgjithësi, por veçanti këtë rast në këto indekse, në këto indikator ku kemi mbet pak mbrapa, sidomos me regionin, por natyrisht edhe në nivel global, sidomos të harrojmë jemi në një konkurrencë globale për tërheqjen e investimeve, qofshin ato strategjike apo të çfarëdo lloj natyre. Mirë, por përgjithësi mendoj që Kosova, sidomos shikuar në rrafshin e konkurrencës rajonale, mbetet një vend mjaft atraktiv për tërheqjen dhe mbajtjen e investitorëve të huaj, dhe ligji për investime strategjike lejon edhe një mekanizëm të ri për tërheqjen dhe mbajtjen e këtyre investimeve, duke lejuar investitorëve strategjik, pra investitorëve që kanë përvojë dhe fuqi financiare substanciale për të realizuar këto investime, ju lejon negocimin e drejtë për drejtë me qeverinë e Kosovës. Po, është një rrethan lehtësuese që thjeshton në fakt procedurën. Po, sakt. Në fakt, në udhëzimet administrative të këtij ligji, përcaktohet që në momentin që një investitor aplikon për statusin e investitorit strategjik, e tërë qeveria e Republikës Kosovës ka vetëm 20 ditë afat për t'i kthyer një përgjigje pozitive apo negative për statusin. Në momentin që në rastin pozitiv i jep statusi investitorit strategjik, atëherë fillojnë negociatat me qeverinë e Kosovës për të nënshkruar një kontratë e bazuar në mekanizmat e tregut lirë. Në momentin që nënshkruhet kjo kontratë, kthehet për monitorim dhe vlerësim tek agjencia Kiesa, dhe të gjitha institucionet e Kosovës i kanë vetëm edhe 10 ditë tjera, pavarësisht ligjeve dhe afateve kohore që janë të përcaktuara në ligje të ndryshme, i kanë vetëm edhe 10 ditë tjera për t'i kthyer përgjigje në aplikacionet për leje, licenca të ndryshme. Po, a do thotë kjo që tani do të te kalon ato barierat të cilat në fakt kanë ekzistuar dhe ekzistojnë jashtë momentit të regjistrimit të biznesit, sepse ka shumë procedura që stërzgjaten në nivelin lokal edhe në atë qendror për ta filluar definitivisht biznesin. Saksisht edhe kjo është edhe qëllimi primar i ligjit për investime strategjike, pa, pra, që për 20 ditë i jepet statusi investitori strategjik dhe për 10 ditë të jepet përgjigja për të gjitha aplikacionet në leje dhe licenca të ndryshme. Pra, po flasim në rastin më të mirë, për 30 ditë investitori do të ketë në pronësinë e tyre të gjitha lejet dhe licencat, pra do të realizojnë të gjitha procedurat administrative për vetëm 10 ditë pas statusi strategjik. Dhe tani këto ligjet, gjithsesi reforma e politikave fiskale të rishit që po vijnë vazhdimisht, sidomos me pakun e dytë fiskale, apo edhe disa paralelime të tjera, mendoni se do të jetë një ambient më joshës për investitorët?
Definitivisht që po, të paktën ky është qëllimi i qeverisë Republikës Kosovës. Storia ose ajo që e bën Kosovën atraktive, se që ne po mundohemi ta promovojmë Kosovën, nuk është që investitorët e huaj të investojnë në Kosovë për tregun lokal. Kemi një shtet i vogël me një fuqi blerëse mjaft të ulët. Mirpo ideja është që kemi kosto të prodhimit shumë të ulët, kemi afërsim fizike me Bashkimin Evropian, një nga tregjet më të mëdha dhe më të pasura në botë. Andaj kjo është edhe ajo që ne ofrojmë një investitori potencial. Eja investon në Kosovë për të prodhuar dhe pastaj për shkak të afërsisë me Bashkimin Evropian dhe për shkak të MSA-s, pra një marrëveshje tregtisë të lirë me Bashkimin Evropian, ta përdorni Kosovën si bazën tuaj për prodhim dhe për eksport. Në këtë pikpamje, pakuja e dytë fiskale, mirë po edhe ato tjera që po jemi në diskutim me sipër, ndihmojnë në këtë drejtim, pra për të bërë Kosovën një vend më atraktiv ose më konkurues për prodhimtari, për fushën e prodhimtarisë në çfarëdo sektor ekonomik që është ajo. Po, që të vim deri te kjo shkallë, që të nxisim një interesim të një investitori të jashtëm, çka bën Kiesa për promovimin e Kosovës, që dikush të klikojë edhe në faqen e Kiesës. Kiesa ndon shërbimet e saj për investitorët e huaj ekzistues të potencial në tri grupe, pra shërbimet para investimit, që është aspekti kryesisht promovues dhe informues, i cili ndodh qoftë përmes takimeve një nga një, pra B2G me investitorët ekzistues dhe potencial, por edhe në forumet të ndryshme që mbajmë qoftë në Kosovë dhe qoftë në vende të ndryshme të kryesisht Evropës. Pastaj kemi shërbimet e përkrahjes gjatë fazës së investimeve, pra kryesisht është kjo, siç e theka dhe me ligjin për investime strategjike, sigurimi sa më i shpejtë i të kalimit të burokracisë administrative në sigurimin e lejeve dhe licencave të ndryshme, dhe natyrisht faza e fundit pas investimit sa e që quhet në jargonin profesional aftercare, pra shërbimet e mëdytëshme për të mbajtur të lumtur nëse guxoj të shprehem në këtë formë investitorët ekzistues, sepse potenciali më i madh për investimet e huaja në një vend është janë investitorët ekzistues që të reinvestojnë kapitalin së fitimin e tyre të krijuar në Kosovë. Dhe në fund, çfarë është përshtypja juaj? Sa është bashkëpunimi institucional për këtë qëllim, sepse herëherë ka ngjecjen në funksionim ose këmbimin e informatave në veprimin e përbashkët. Jo, mendoj që gjithmonë ka hapësirë për përmirësim në koordinim të aktiviteteve të ndryshme, qoftë të institucioneve publike, po qoftë të komunitetit biznesit, qoftë mes vete, po qoftë edhe me institucionet publike. Por besoj që kemi arritur në një nivel mjaft të mirë, por mbetet ende punë për të bërë për të rritur koordinimin qoftë brenda qeverisë, por edhe sidomos qeveria me komunitetin e biznesit. Në Aleancën Kosovare të Bizneseve janë skeptik për efektet e këtij ligji në rrethanat aktuale ekonomike në vend. Aq më tepër vlerësojnë se ka pas edhe efekt negativ. Ne si Aleancë Biznesit e kemi mirëprit miratimin e këtij ligji për investime strategjike, për të cilën është menduar që do të hap një etapë të re për të thith investitorët të huaj në Kosovë, e që e kemi promovua si aset këtë leqë të ri për shtetin e tonë, për mundësi të reja që e afron këtë leqë, por që në fillim ne kemi rekomandu qeverin që këtë leqë duhet plëcuhet me shumë aktet tjera në legjore, me shumë uzimet e tjera, dhe që ka pos zvaritje dhe ende mbetet me zvaritje të vazhdushme, e që në po mendoj që ky ligj ndoshta ka pas edhe efekt tashmë negativ në kuptimin se është prit shumë, është ndalë edhe privatizimi në Kosovë, duke tentu që përmes të ligjit të ofrojmë oferta të reja për investitorët e huaj, një gjë e tillë nuk po ndodh, një gjë e tillë nuk ka shenja që do ndodh shpejt, dhe ne vlerësojmë që nëse qeveria Kosovës me këtë legj nuk merret më shpejt dhe nuk e qet në treg këtë legj për ta shfrytzuar investitorët e huaj, do të jetë një dëm i madh për vendin dhe do të jetë zhgënim për gjithë ata që kanë pritë nga ky legj që do të investohet diçka në Kosovë. Tani qeveria po paralajmëron krahas pakos së dytë fiskale edhe disa plotësime të ndryshimeve ose reformave fiskale në vend. Mendoni se me këto mund të krijohet një ambient më joshës që bizneset migrante të vinë në Kosovë, sepse do të pretendohet që të krijojnë kushte më të mira për afarizëm.
po jep përshtypje se institucionet shtetnore të Kosovës që pas pavarësisë këndeje bëjnë hop para se të kalojnë atje ku e dëshirojmë. Kjo po e dëshmon edhe që Kosova ka shumë ligjet disa të mira, por mungesa e mbështetje të një ligjeve me uzimet të ndryshme, po e bënd të pa funksionalizum këto ligje. Ministria Financave ka paralajmëru që do të shkon edhe më tutje me reforma fiskale. Gjitha këto ligje që në Parlament Kosovës aprovona ose i sjellë qeveria, do duhet të kenë në fokus lehtësimin dhe shkurtimin e procedurave për të arritur deri në destinacionin e duhur të investimeve. Ne në Kosovë në disa raste po i ngarkojmë procedurat dhe investitorët tonë po vinë këtu dhe po iku në vende tjera ku kanë edhe subvencione. OTI Petrol Slovenia është një bashkëinvestim të një afaristi nga vendi dhe të kompanisë Petrol Slovenia nga Slovenia. Atje kanë kaluar të procedurën e regjistrimit dhe të aktivizimit të një biznesi me investim nga jashtë. Ne kemi një investim të përbash një joint venture me kompaninë slovene Petrolin, Petrol Slovenia, që jemi bashkë pranuar në Kosovë. Fillimi, thëmë, ka pasën problemet e ligjit mbi naftën, se është lami që i tako naftës, por ka fillu me uzime administrative dhe ende nuk janë bazë standardeve evropiane që kërkojnë një treg edhe investitorët, se ne jetojmë këtu, po investitorë jashtëm kërkon që jo vetëm ligjit të jetë ligjë, po edhe të jetë i zbatushëm, do të më të zbatohet. Edhe kështu që kanë disa probleme që hezitojnë, ndoshta me ardhi kusht tjetër, kur ka disa probleme që duhet me qenë te kalushme, por fatkesisht nuk kem ligjin e naftës që ne brengos krejt teritorin e Kosovës, që është thirrmi në standarde evropiane, cilësi në letër, thëjmë që është i aprovum, por licencat, për shambull, nuk ka bazë standardeve evropiane, nuk janë të dhame, se duhet me kriju një monitorimi mirë të jetë, duhet me kanë konform të ligjeve evropiane që me pas që kontrolohet. Investitori jashtëm e din se ligjet janë edhe në internet që mujnë t'i lexojnë, po ata kërkojnë zbatim të tyre. Kështu që kemi pas probleme të lashe, po besoj që me kohën edhe duhet të menjanohen nëse në qofë se dojmë, me zhvillu një biznis të mirë fillt në Kosovë, që vjen një investitor, por me i dha një sinjal investitorit tjetër, po se lamis tjetër, që me thonën që është, ka dirë zoti që fuqi punëtore kemi, është mosha mesatare e rinjiste në është, por nëse ka rezultate se biznesi jashtëm nuk i të lexo letrat, a i do rezultate. Në qofë se ti gjatë biznisit ke kriju edhe nuk ke pas peripetit të ndryshme, denime, jem me respektu ligjin, po të respektuat ligjit të jënë uniform për të gjithë, jo dikush të kalon se e hum sigurin biznesi jashtëm e investuar në Kosovë. Është, ne kemi arritën, me thonë drejten, se sa do kudo Slovenet e kanë tregun në Kosovë, por me të ardhe një biznismen kur në dëgjon që dishka po ka një problem që nuk mund me dalë, i përmbush të gjitha standardet, por nuk mund me dalë se nuk ke treg të regullt, atëherë krijohen probleme për njerëz të arshme, edhe këta egzistu si që janë, se mujnë fund funit mu shgenyu edhe mu të rjekë. Po, ku janë, si pas jush, problemet, ku paraqiten? A janë ato më tepër të nivelit lokal apo qendror, sepse nevojitën leje të ndryshme, deris të aktivizimi një i biznesi? Po, të ne, për shembull, të thirë mirëna në biznesin tim, është biznes që niveli qendror vendos, ma shumë, si të kalon, por ke edhe të bizneset lokale që duhet me gjithë lehtësime, kur të vjen një investitor që është i mëspari për biznesmenin që e sjell, ose
vjen me nivel shtetënor, duhet me thonë që ka mujmë na si lokal ose si qendror, që ka mujmë me bo për ju, me ndihmu që me orë që mus me na ikë në region, mus me na ikë në region, e ju me thonë që ka ti bon për ne. Aja është e pak edhe, më shme që edhe na ikë. Këshilli i investitorëve të Evropës është një organizatë jo fitimprurëse e themeluar në vitin 2014 dhe aktualisht përbohet nga 25 investitor evropian, duke punësuar afro 8000 kosovar. Qarkullimi aktual i antarëve të këshillit është mbi 500 milion euro, ndërsa investimet e tyre në Kosovë deri më tani arrin shumën prej mbi 1 miliard euro. Nga themelimi i këshillit të investitorëve evropian, qëllimi jonë është që ta promovojmë investitorin aktual që është në Kosovë, ta krijojmë një ambient sa më të mirë të biznesit, duke eliminu barierat aktuale që ekzistojnë, dhe në këtë mënyrë mendojmë se investitorët aktual do të jenë ambasadori më i miri i investitorëve tjerë potencial të cilët mund të vinë në Kosovë. Dhe në këtë mënyrë ne jemi të angazhuar në vazhdimësi me ministritë e linjës, me agjencitë përkatëse në mënyrë që të eliminojmë barierat dhe të ofrojmë investitorëve një ambient sa më të mirë që ata të kenë profit, që ata të kenë leverdi të krijojnë vende të reja të punës dhe kështu të zhvillojmë Kosovën. Po, një vlerësimi juaj, sa kanë ata informat të duhur investitorët potencial të themi? Ne si që kemi thënë deri më tani gjithnjë, Kosova vun nga një imazh ndoshta jo real, realiteti është shumë më i mirë se sa imazhi i Kosovës. Dhe këtë ne duhet ta promovojmë se në Kosovë me të vërtetë mund të bëhet diçka. Por mendoj se nuk mjafton që të shkojmë dhe të themi e jani në Kosovë sepse Kosova është e bukur, Kosova është e mirë, etj. Por ne duhet me vepra, do të thotë, ta rregullojmë ambientin dhe pastaj mesazhi, sinjali do të përqohet vetë sepse investitorët nuk i investojnë milionat e tyre në një vend ku ata mendojnë se e kanë pa një reklam dhe tash do të vinë ta vënë. Por ata hulumtojnë terrenin shumë mirë dhe pyesin edhe investitorët tjerë dhe kështu që duhet ta minimizojnë rrezikun për të shtrirë kapitalin e tyre në një vend. Andaj Kosova duhet pra jo vetëm të bëjë marketing në aspektin pozitiv, por edhe ta për një mend ta rregulloj çështjen e të bërit biznes në Kosovë. Ambienti i të bërit biznes është vlerësuar me raportin e fundit të Bankës Botërore, Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe institucioneve të jashtme se ka një lëvizje, po më thate a mjafton kjo? Shiqani, kjo duhet të jetë si një lokomotivë vetër. Do të thotë nuk mund të rregullojmë një pjesë dhe të tjerat mos t'i kemi të rregulluar. Në mënyrë që kjo lokomotiv të ecë përpara, atëherë ne duhet t'i kemi të gjitha sistemet në një vend. Pra Kosova duhet ta ketë aspektin ligjor në vend, duhet ta ketë aspektin e zbatimit dhe mbrojtjes së investitorëve, duhet t'i ketë politikat fiskale dhe lehtësirat, të cilat përcjellin dhe e joshin investitorin dhe kur vinë investitorë këtu, pastaj të ndoshta të subvencionojnë edhe punëtorët dhe vendin e numrin e punëtorëve në punë që vendosen. E them këtë sepse ne nuk jemi në vakum. Ne jetojmë në rajon dhe duhet të shohim se çfarë po bën edhe rajoni për të joshur investitorët. Pra nëse Shqipëria, Malizi, Maqedonia dhe Serbia kanë politika specifike, atëherë ne duhet t'i kemi të barabarta në minimum, ose t'i te kalojmë ato në mënyrë që investitori mos të ndalet në Serbi, mos të ndalet në Maqedoni, po të vjen në Kosovë. Andaj them se janë një numër i aspekteve që duhet të ndodhin në mënyrë zinxhirore, dhe që të kemi sukses në fund të fundit. Vitin e kaluar, vendi nuk patë do një joshje të mëdhe të financeve të jashtme, edhe ato që erdhen ishin në disa segmente që nuk janë prodhuese. Mund të them se këto 10 vitet e shpallin që patëm edhe shpallin e pavarësisë, nuk kemi të kënaqë me nivelin e investime. Investimet janë në rënje. Dhe si e tillë, nëse krahasojmë edhe kualitetin e tyre, shohim që pjesa dërmuese e këtyre investimeve janë në sektorin e ndërtimtarisë, patundshmërive, dhe kjo nuk krijon ndonjë vend afatgjatë të punësimit. Prandaj edhe cilësia e këtyre investimeve duhet të ndryshojë. Mendoj se ne kemi nevojë të shikojmë përpara, ndoshta shuma prej 1 miliard euro do të ishte ajo çfarë ne do të shohim vit pas viti tek investimet e huaja. Pra mund lirisht ta them se nëse nuk e arrijmë, nuk i afrohemi 1 miliard euro për vit, atëherë nuk jemi askund, domethënë me hap
me nevoja që ka Kosova. Mbështetja tani mund të them gradualisht po orientohet drejt ligjit mbi investimet strategjike që synohet të hapet një horizont i ri dhe mundësi të reja që të joshen investitorët që do të jenë strategjik. Mendoni se ky ligj ofron këtë? Nëse shikojmë shtetet në rajon, ka ligje të tilla, po ka edhe politika të ngjajshme të cilat e joshin investitorin dhe ofrojnë mundësi konkurruese. Mendoj që është një hap pozitiv që kemi këtë ligj dhe tani mund t'i hapim rrugë investimeve të reja, por gjithsesi nuk duhet të mjafton, sepse vetëm me këtë ligj pra nuk mjafton që ne të joshim investitor. Edhe ligji si i tilli ka disa pengesa për cilat ne nuk jemi shumë të kënaqur, ndoshta edhe shuma që ja përcakton se një ligj, një investim strategjik në energji do të ishte, do të thotë 30 milion apo një në bujqësi 5 milion e kështu me radhë, ndoshta nuk janë bash kriteret më të duhura, por mendoj se megjithatë është një pozitivitet në këtë drejtim dhe ne duhet ta marrim atë si bazë dhe pastaj të vendosim. Por ky ligj është i vdekur për momentin dhe nuk, domethënë, nuk është i funksionalizuar derisa ne nuk i kemi aktet nënligjore të hartuara dhe të vendosura në gjithë sistemin. Prandaj duhet të bëjmë më shumë, koha po ecë, koha po ikën, oportunitetet të cilat janë shfaq vitin e kaluar dhe si vjet, ato ndoshta edhe nuk do të jenë më si oportunitete për investorin vitin e ardhshëm. Pra investitori nuk mund të presë pafundësi sepse koha është kosto. Edhe kështu që duhet të veprojmë më shpejt. Ka disa lëvizje me këto aktet nënligjore janë miratuar, disa të themi udhëzime administrative për investitorët strategjik. Po, ne kemi pas edhe komente me shkrim që i kemi dorëzu në lidhje me këto hartimin e akteve nënligjore. Është duke u kompletuar, mirë po ende nuk janë të gjitha. Ka nevojë ende të bëhet në këtë drejtim. Ditë më parë, Ministria Financeve organizoi një takim me përfaqësuesit e komunitetit të biznesit, ishit edhe ju në atë takim, ku fol për krijimin e kushteve të reja, lehtësime të reja, sa do të ndikojnë në këto politika të reja fiskale në joshjen e investitorëve? Ne si Kosovë kemi nevojë për lajme të mira gjithsesi. Mendoj se ishte një lajm pozitiv, hapat të cilat është duke i ndërmarrë Ministria Financave janë për të përshëndetur, ne i mirëpresim këtë pako dhe lehtësirat të cilat i ka ndërmarrë qoftë për prodhuesit vendor, qoftë për disa sektor të ndryshëm, janë shumë të mirëseardhura dhe mendojmë se kjo duhet të vazhdojë edhe më tej. Por do të bëja një apel që gjërat të ndodhin në mënyrë pak më të përshpejtuar, në mënyrë pak më dinamike, sepse, si thash edhe më herët, një oportunitet i cili ekziston sot, nesër ndoshta nuk do të jetë në Kosovë, por do të jetë diku në rajon, dhe ne duhet ta kemi parasysh që duhet të jetë një afat kohor, kur ligjet të vendosen. Nëse neve na merr një vit për ta rregulluar një ligj, atëherë plus çështjet politike, të cilat nganjëherë na lejojnë edhe vakumin institucional, atëherë ne po shkojmë në për stërzgjatemi në kompletimin e këtyre reformave. Raporti të bërit biznes e 2018 i Bankës Botërore e ka renditur Kosovën në mesin e 10 vëndeve më reformuese në botë në të bërit e biznes. Kosova arritet në pozitën e 40 nga 190 vënde se i përket lehtësisë të bërit e biznes krahasuar me vendin e 60 ku ka qenë në të kaluarën. Kosova arritet e 10 në regjistrimin e një biznesi, e 12 në marjen e kredis, e 28 në tregtinë ndërkufitare, por nuk radhitet lartë në mbrojtjen e investitorve, në furnizim me energji elektrike dhe në trajtimin e lejeve të ndërtimit. Dhe këto mbesin si sfida institucionale në afirmimin e këtij ligji, nga i cili vendi pret mjaft në synimet